Në ndimë rëgova në studio, si që do të hanë, mirë me nxezë. Mirë me nxezë, shpem. Sot ko kem kombinu, ko kem bërë shkush me në dëndët. Bashkë po. Me pradë në studio, ja pas kem ishë shumë festim, javës. Bashkë këtë javë, kërë edhe kem krishtlingët, edhe mandej edhe vitin e ri. Edhe vitin e ri. A jesh shumë festim, me ndimë kështu si e ke shpirtin festim, me dekoru ambientet kurin. Po, një kohë këm qenë pak ma shumë për tashë ju, pak ma shumë pasi për jam maj... Ma japëm për emision, nuk po kam vëllë shumë kohë, tash e më mirë më shumë. Si e shumë detajës ta? Jo, tash jo shumë. Oke, si të që tjetë, ka tjerë që janë shumë detajës edhe më tonë që gjallë kësaj periudhe me japë maksimumin me dekoru që dhe ambjen. Në regullë, vetë se me grafikin e pare që japëm dimon, që të plasin për motin sot dhe në ditë dhe në vazhdim, do të nga drëgoj mendimin se si do tjetë. Me grafikin e pare, mendim, ka shprejsa që... Vëllë, shpen tash kanë ndryshu pak situata. Ma herët me nduaj që ndoshta pej këto fesat e fund vitit dhe krishtlindjet me qenë pak muti ma eftofte, ndoshta me mundësi me nda i reshje bure. Po tash pak ndryshej situata pijoves shkume. S'kemi bo për krishtlindjet? Ju, ajo është loj me kresur. A kështu për ndryshe këtë fund jove patëm mirë do rëveshët do pëta bure, patëm prezente në vend. Edhe sot, aty këtu vende mundet me posë në të një reshët të pëtë burë, ma shumë me thonë fjolla burë, kështu në veri e në veri lingjet vendit, sepse një front tiftoft për kalon ofër a ju një tunë. Mirë për që dytë vetash me përshqie të dhe në grafikon që ka me qënë mërë pak i këgja i fëtoft më nëzjezit ma përshqie. Sot njësë shumë fëtoft dita? Gjatë ditës maksimalit mund me shku din këtë gratë të sus, po dy ditë vetash me... Minus 7 e kemi të mërkurën. Po dhe të të kom me pas pak tjelime, në këto tjelime mandem edhe temperaturat pritet me rokë, kërës asë shumë më nëzjez. Për këto temperatura në këtë grafik, mendim po plasim për Prishtinën, apo për në Kosovë? Për Prishtinën janë kërësisht, po më përgjësi për Kosovë mundet me lujt vetëm një grotë, dytë Celsius, ndërsa nga dukazini mundet me sen pak matë në grotë, apër një grotë, dy. Kështë që dhe më thonë, kjo është, Kosova nuk është venë shumë i malë që mundet me posë ndryshimet temperaturës. Të mërkurën e të martën e të mërkurën, do të këtë këtjelime, këtu e bojnë që temperaturët më të bitë në ato nivele, në ato vlera, edhe maksimalet do të tjetë, do tjenë tullë të adenë një gradë 2. Për tajtës kohë, do të të për temperaturët përshkojnë në 30, maksimalet ditën në hypën dhe adenë 4 gradë, se suzë do të të arrinë. Me shi? Jo, edhe tajtën është kërësështë këtjelt, gjatë pas ditë më ndaj fillojnë mushtu vrancinat, a për premtës, me ndojnë e është do të bjën të shi, ashtu ishën parashkime, për tash nuk për parashkime, për posë shi për i të premtës, dhe të të notën e krishtlindjeve dhe të jetë me vrancina dhe këthjelime, edhe temperaturat për shiet që janë vetëm se fillojnë me rritë dhe të 8 gradë, dhe për vikend dhe dherë 10 gradë mandej, e tek për i djeles, aty për parashien do gjosa për treshun ashiu, do të bura nuk është kërkun heq. Nëjse burët mundë për pas vetëm visë ma lurë, ma shumë. Edhe jove arshme do të të filimi, temperaturët përshjet vetëm përshkujmë duke u rritë dhe në 12-14 gradë Celsius. A mundemi me u bëfasu me ndemi në arra borë, apo... Ej, jo shpend... Së mundemi, a? Ska shprejsa, zero? Jo, kërë shumë... Desha pak shprejsa mi atë kajta ndruzve të borës, po... Jo, duhet kërë shumë me ndryshu parashikime në me mujtë me ndodhë diska në moment fundit, po zakonisht deri një avë nuk mundet shumë me ndryshu. Shkimet ma të sakta, nuk mundet dhe të shumë me posë në një dëshim. Ndoshta temperaturat mund me shku pak ju në këto vlera me zbrit në ndërku, një për të rishën atë vërës jodë. Për shpesoj ta shumë masi këj parashikim është dhe me 29 dhe tërë, ndoshta ato 2 ditë tjera për vitrim, andaj mundet me ndryshu si të ota. 30 edhe 31, hajde për shpresojmë, se përsa dhe një madhurës. Për momentin, ma shumë jenë parashikimet, do të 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 të. A për njështë përdu më nëllë dhe përdu më përmenë që në venin tërën dhe tëtë sfaj përket krishtlindjeve, dhe tëtë 24, 25, 26 këtë data, gjatë kësaj dekadet fundit dhe tëtë janë matë rola dhe ditë kër mundet me pasë treshën atë burës. Dhe tëtë hera fundit ka qenë dikun 2011, kër ka pasë 7 burë
për këto ditë të Prishtinjeve. Edhe 2014-ën me dikun me 26 dhjetor kanë filluar të treshën atë burrës që kanë kriju pak një shtresë, po për ndryshe janë shumë më trollë. Pak më shpesh ata kanë qenë 2000-tat, vitet 2000, në bazë një statistike që edhe kam prezantuar në emision vitin e kaluar. A kështu pak më do të thotë për vitet në vitet 2090-tat edhe 80-tat kanë qenë pak më shprehur, do të thotë. Ata shkë mundet më ndodhë ndërsa pak shkoko dhe ndryshimit klimës, nëse të kanë ngllobë që më ndodhë, ta shpo janë pak ma trolla këto ditë kërë për mune, po së të ishën atë burës në gjatë ditë të Krishtlindjes, apo edhe të vitit të rritë. Të është një probabilitet dikun 30% për të ishën atë burës në Prishtinë, për ditë të Krishtlindjes, a për vitin e ri, për fesën e vitit të ri, është pak ma enol, dikun rrët 20% mundet më shkuaj e probabilitet. Edhe zakonisht mundet më ndodhë, që ndoshtë ajo bashkë natën e vitit të ri, po së pak të me të parin ose me dytit me rona e... Pak të natën e parë ose natën e dytit vitit, dvitit të ri me pas pak gjatë. Sa kemi grafik dytë me ndemë? Këtu ma shumë ndesha më nëllë të cilësia ore, do të këtë fundjavë, që patëm pak një qakullim të mirë ajerore, do të frynë erë në veri o fryti, ko që a shumë këtë ditë, ma djallë dhe deri 15 metra në sekundë në Prishtinë, kjo ndikoj pak që cilësia ore të mu përmisu këtë dy ditë, deri sa natën e mbrëmshme me qëtësimin e erënave, ndëtë si të fillu më rritë prapë, edhe në përzona të rëbona përshjetë në hordë, të të nga rovësh i Kosovës, nga peja ajo pjesë, vetëm që fillim më prish cilësia ore, do të jënë vlera dëpta, dhe sot më nëgjez jënë vlera dëpta, vene-vene dhe jashtë zakonisht dëpta. Mirë për sërish, këto dy ditë, do të ketë qërkullim të ojë, do të sëtë mas ditë edhe nesë, edhe në ndihmon mësë një pak me posë një cilësit ojë të matë mire. Para se mu prish prapë më ndihmë nga mesi ovës, kur edhe po pritët pak me posë qëtësi, do të s'ko me posë rrimim mjaftu. Shpesojmë që gëdimër që cilësia ore tjetë pak të më mirë zësa vitin e kalumë? Vitin e kalumë më shpend, për kundë dhe është, do të dhëtori e anore kanë qenë kërgjat mirë se ka posë një farë rrimimi mosave aerore për mes dhejut edhe nën stop ka posë erna edhe ka qenë pak më mirë në krasim me për shembull për vitit 2016 që ekzistojnë shënimet që motën në ambasadën amerikane, për para kanë qenë edhe jashtë zakonisht dëpta vlerat gjatë mujve dhjetore janar, për vitit kalumë për shembull nuk kanë qenë shumë. Ndotja nuk ka qenë shumë e modhe. Do të të është pak një... është që do të të që e struktura meteorologike, patenat meteorologike që po ndikujnë që me posë një cilësi pak më të mirë të orit. Ta është ndoshta nuk e di a mundet me ndiku edhe ajo dhe ndoshtë që ta pëlliruen ma shumë a ma pak vendin të unë, po së pokën nësaj për këtë meteorologisë, me të muet i përbënd vetin edhe për në e mon orin pak ma të posër këtë vitin e fundit. Pa tjetër, pa tjetër. Diqka tjetër mendim, lam pa thëra po jo? Kërë janë kërësuret për dimen tash i për momentin javën e kalume, pak e bisedu me dhe me Suzin parashikimet që do të të kanë ndryshu pak, për parashikimet me qëmë pak ma iftëft dimni, tash edhe në parashikimet ma të fundit për modeleve amerikane, januari për mbetet me qëmë mbrenë vlerave mesatore dhe të për muin janor, edhe treshëna me posë pak ma shumë, mirë po rrimimet për parashijet me qenë prapë për mes dhejot, kështë që mundet me posë pak ma shumë treshëna të shijut, edhe mirë po temperaturët me qenë pak ma ofre vlerave mesatore, a shkurti për parashijet me qenë pak ma ingrëtë, ma i butë dhe të të. Okej, hajde shpesojmë që të t'ju bëtë qefit gjithve. Po pak stoftë në janor, pak bëtë në shkut. Që mos më mbetë shumë kesh. Mendim fajmë derit shumë që ishë në studio dhe sot dhe njësëm javën bashkë. Fajmë derit. Fajmë derit shumë.